Prokuroria e Tiranës ka kërkuar 20 vite burg për biznesmenin italian Francesco Beketi, ndërsa ka vënën sekuestro 4 kompanit e ti, mes të cilave edhe televizionin Agon Channel. Beketi akuzohet për 4 vipra penale, vjedi duke shpërdoruar dhe tyrën, pastrimi produkteve të veprës penale ose viprimtaris kriminale, falsifikim dokumentash, krim i skemave mashtruese, lidur me tatimi mi vlerën e shtuar, akuza për të cilat prokuroria ka kërkuar në total 20 vite burg. Edhe për bashkëpundorin e beketit Mauro Derenzis, Prokuroria e Tiranës ka kërkuar po 20 vite burg. Derenzis akuzohet për falsifikim të dokumentave, vjetje duke shpërdoruar detyren, kryimi skemave mashtruese, mos pagimi taksave dhe tatimeve, kontraband me madrat të tjerë dhe pastrim i produkteve të vejprës penale. Ndërse për nënën e beketit Liliana Kondomiti, Prokuroria kërkoj 8 vite burg për akuzën e pastrimit të produkteve të vejprës penale po Pokaq vite burg janë kërkuar për Erion Atroplinin në, në akuzën për pastrim të produktit të vepres penale, 4 vite burg për Stavri Pecin i akuzuar për falsifikim dokumentash dhe 6 vite burg për Feta Dervishin, po për falsifikim dokumentash. Biznesmeni Francesco Beketi pak më parë ka fituar në arbitrajin ndërkombëtar 200 shtetit shqiptar që duhet i paguaj 110 milion euro për sekuestrimin e televizionit Agon Channel. Vendimi arbitrajit në favor të Francesco Beketit ka shkaktuar debate dhe përplasit të forta politike, ku opozita ka akuzuar vazhdimish krujë ministri Rama për vendim të një anshëm që do u kushtoj shqiptarve 110 milion euro.